33 vjeçari Alfons Kola, i cili u godit për vdekje me thik pas ditjen e së mërkurës në breshja të Italisë, si dhe autori dyshuar i ngjarjes Petrit Gega, janë nga fshati Kalmet. Krimi i rënd i ka trënditur të gjithë në fshat pasi familja e viktimës dhe autorit kanë miqësi dhe janë fqinj me njëra tjetrën. Banorët thonë se dy familjet kishin marrëdhënie të mira dhe nuk kishin ndjenjë rreth konflikteve që mund të kenë patur viktima dhe autori në Itali ku ndodhi krimi i rënd. Shumë rënash. Shumë rënash. Çka kanë olla që nuk di jo këto s'kan pas. Pra i nifni për familje të mira këto. Mirë. Familja Kola ka hapur dyert e mortit për vdekjen e djalit të tyre 33 vjeçar, ndërsa trupi i viktimës nuk ka mbërritur ende në Shqipëri, pasi autoritetet italiane po kryen ekspertizën mjekologjore dhe veprimet të tjera hetimore për dokumentimin e plot të ngjarjes. Alfons Kola u sulmua me thik jashtë një lokali në Kalcinato të Breshjas. I riu mbetu i plagosur rënd dhe gjeti vdekje në spital disa minuta pas ngjarjes, pasi nuk mundi të mbijetoj plagëve të marra në disa pjesë të trupit. Si autori dyshuar i ngjarjes, policia ka vënë në pranga 53 vjeçarin Petrit Gega, ndërsa motivet e këtij krimi me protagonistë dy bashkëfshatar mbeten ende të paqarta.